Hapat e fundit të Kosovës drejt antarësimit në Këshillin e Evropës mund të marrin kthesë tjetër. Kështu të paktën mendojnë njohës të fushës pas mesazheve të fundit të Francës dhe Gjermanisë. Kur Kosova gati se ka mbërritur në fund të procesit për antarësim në Këshill të Evropës, kumbaret e planit franko-gjerman po kërkojnë miratimin me dekret qeveritar të draft statutit të asociacionit. Procesi do të duhet të shkonte, i tillë që në takimin e Këshillit të Ministrave vetëm do të duhet të konfirmohi çështja e antarësisë. Megjithatë, nisur nga fakti që në këtë takim marrin pjesë ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të Këshillit të Evropës dhe që përqojnë pozicione zyrtare të shteteve, unë nuk do të befasosha si kur të kishim situatën kur eventualisht ndo një shtet të kishte pozicion tjetër, e si që duket që çështja e statutit të asociacionit të pozën vend në politikën zyrtare të disa shteteve. Si pas njësit të kësaj fushë Albinot Maloku, Kosova ka qëndruar mirë sa u përket procedurave për antarësim. Andaj, a i shpreson që rekomandimet franko-gjermane të mos jenë kushtëzime thelpsore për antarësim. Ka një diskrecion në momentin kur pjesën tjetër e Komitetit të Këshillit të Ministrave duhet të jap votimin e vetë. Këto kushtëzimet ose këto rekomandimet për të mos dyqyrë me njëherë kushtëzime, nga ona së dhe mëse Francës dhe Gjermanisë që janë themeluse, kryuse të planit franko-gjerman, janë kryesisht të karakterit politik dhe domosdoshme për Kosovën, duhet besoj dhe shpresoj që mos jenë kushtëzime thelbësore të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Qeveria kryeministë Albin Kurti e ka thonë ponë vetë në jetësimin e asociacionit komuna me shumicën serbe dhe në këtë rrafsh e ka për obligim që të nisë procedurat. Në prill të këtij viti, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës mbështeti raportin që rekomandon antarësimin në këtë organizatë. I njëjti ka kaluar në duart e ministrave të jashtëm të këtij këshilli, i cili do të vendosë nëse Kosova do të bëhet antarja më e re e tij.